Në Shqipëri, publikimi i listës së kandidatëve për deputet Partisë Demokratike ka provokuar debate të shumta, jo vetëm mediatike, por edhe prej disa prej figurave të lëna jashtë. Kryetari Demokrat Lulzim Basha nuk përfshiu asnjë prej kritikëve të tij, ndërkohë që mijanoi edhe disa prej emrave të vjetër të Partisë Demokratike. Armand Mero njofton nga Tirana. Për shumë kënd, lista emrave me të cilët Partia Demokratike do të konkurojë në zgjedhjet e 25 qershorit është parë si një surprizë për ata që mbetën jashtë saj, por dhe emrat e rinj të përfshirë në të. Mjaft nga figurat me një jetë të gjatë politike në këtë parti dhe që në të kaluarën kanë mbuluar funksione të rëndësishme partiake dhe zyrtarët nuk kishin pjesë e saj. Po ashtu jashtë mbetën dhe emrat të rëndësishëm, të cilët ishin shfaqur kritik me mënyrën se si Zoti Basha ka drejtuar partinë në këto 4 vite, si dhe nuk kishin pajtuar me zgjedhjen e tij për të mos marrë pjesë në garën elektorale kur nisi protestën për të kërkuar një qeveri teknike apo dhe këmbngulje drejt në momentet e fundit për të refuzuar propozimet e komunitetit ndërkombëtar. Në listat e dorëzuara pak pas mesnatës, kur afati zyrtar kishte kaluar, mungojnë emrat e Josefina Topallit, ish në kryetare e Partisë Demokratike dhe për 8 vite kryetare e parlamentit, Astrid Patozit, ish në kryetari i partisë dhe ish kryetari i grupit parlamentar demokrat, apo ish ministrave Ridvan Bode, Arben Imami, Myqyren Tafaj, apo dhe Majlinda Bregu. Kjo e fundit së bashku me Eduard Selamin ishin ndër zërat më të fortë kritik ndaj Zotit Basha për strategjinë e ndjekur prej tij muajt e fundit. Po ashtu jashtë janë lënë dhe emra që aktualisht janë në struktura drejtuese të Partisë Demokratike dhe që ishin zgjedhur nga vetë Zoti Basha si bashkëpunëtor të tij të ngushtë. Në një postim në Facebook, zonja Bregu shkruan se sipas saj, në listat e Partisë Demokratike janë ata që nuk lanë gjë pa bërë dhe thënë sepse e deshën PD-n jashtë zgjedhjeve. Ata që stan asnjë fjalë ose më saktë thanë bëma e bën gjëma për të justifikuar absurdin se PD-ja jashtë zgjedhjeve kishte nisur ndërtimin e kantierit të Republikës së Re. Ata që mbrëmi ka zënë gjumi pas një lidhje me Partinë Demokratike që në mëngjes janë zgjuar të renditur në vijën e parë të saj. Brenda janë ata që e donin Partinë Demokratike jashtë, shkruan zonja Bregu. Thuajse në të njëjtën linjë dhe deputeti Patozi, sipas të cilit çadra e protestës u ngrit për të shpëtuar lëkurën e Lulzim Bashës, deputeti demokrat deklaron madje se ëndrat e Republikës së Re me ato të rilindjes ngjajnë, madje ka raste që ato janë e njëjta gjë, shkruan zoti Patozi, ndërsa shton se nuk mund të ketë as shtet, as Shqipëri më të mirë nëse partitë do të bunkerizohen dhe do të kthehen në kompani, biznese, shtëpista me një pronar të vetëm. Lista e cila përmban shumë emra të rinj duket se shënon një përpjekje të zotit Basha për t'i vënë vulën e vet Partisë Demokratike. Megjithatë, lëvizja e tij përmban jo pak rrisje, gjithçka duket se do të varet nga rezultati që Partia Demokratike do të marrë në zgjedhjet e 25 qershorit, edhe sepse në korrik zoti Basha do të duhet të futet edhe në garën për kryetarin e partisë pas skadimit të mandatit të tij. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.